Numri serbëve të cilët janë për pranimin e pavarësisë së Kosovës mbetet ende i ulët, megjithatë shifra nuk është e papërfillshme. Një sondazh i organizatës qeveritare serbe CRTA thon se pavarësia e Kosovës është e pranueshme nga 21% e serbëve në Serbi. Por një përqindje më e madhe e tyre, 24% sipas të dhënave të CRTA, thon se Serbia duhet të pushtojë Kosovën. Ata besojnë se pushtimi duhet të bëhet me përkrahjen e Rusisë. Kurse përqindja më e madhe, 63%, thonë se është e papranueshme që Serbia dhe Kosova ta njohin në mënyrë reciproke njëra tjetrën, brenda kufive ekzistues, dhe të bëhen antarë të Bashkimit Evropian, por që nuk shkojnë tek ekstremi i pushtimit. Sa i përket serbëve, dialogu mes Kosovës dhe Serbisë duhet të vazhdojë. 62% e serbëve mbështesin bisedimet me Kosovën pas propozimit franko-gjerman. Për serbët, zgjidhja e diskutuar në kontekstin e propozimit të fundit ku Serbia nuk e njeh Kosovën, por lejon atë të jetë antarë organizatave ndërkombëtare, është e pranueshme vetëm për 17% të anketuarve.